Galarg. Apo mos i tim do na reston, ç'a do bëni? Po projat e tua po na dunojn tani. Ç'a do bëni? Po na dunojn, ç'a do bëni? Un jam student i universitetit pas Polina si çfarë do të bëni? Po për ç'a keni ardhur? Ju si takon me ardhmë si vend Shqipërisë. Ju jeni qeveri i legjitime, vini këtu edhe morën vesh një orë përpara se vjen ministri, vini pusën duke ardhur kryetari i shërbimit sekret. Ju e caktoni hyjuna ku shpiun? Nuk e caktojmë ne, ne duhet ta dimë. Ju që jeni që vëje i legjitim. Harojnë atë. Kush jeni ju? Si ka mund sa pika? Unë jam tres pjetë që qytetari këti vendi, që tim ke helmu mu. Vje ministri mençëm. Rat ma herë. Andres, vje se ka. Tur, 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 tur. Qa me komuniku, kemi komuniku atë në shesh, dak, lën kimike, po sot që të bënë, në thonë, ja. Kush janë masë që do mërni? Këto, do në arrestojnë këto shëgjurës i tuj? Ha. Tash ka mund ta fytyë, zoti ministri. Torp ti vi. E para ke qen peshqetar sigurie për kryeministrin në momentin që Shqipëria u mush me kanabis. Çfarë këshilla që keni dhënë kryeministit rreth çështjes së kanabizimit të vendit? E para, e dyta, pse po përdoret lëndë toksike gjatë protestuesve, gjatë protestave të protestuesve që po bëhen tani? E treta, pse truprojat, tuaja po ushtrojnë dhunë ndaj nesh në momentin që po tentojmë të çarkullojmë në një aksion publike? Ne nuk po ushtrojmë dhunë, nuk kemi ardhur as të gjymë me vezë dhe as me gjorë, sepse tur, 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 t